Pënuse, a i kini jetë maj moqëve. Për hasë maj se janë që baba, vlaznia, e, thmija krejtë marë janë që. Ali maj që shkojnë, shkojnë poshtë maj se janë të në aprit. Halo herët është e ilirë. Të baba e me kur se jam që herët. Po, po marë maj pi babës maj. Po marë maj pi babës i ka vjetë maj ti ta konë se janë u si areka, orë du të me shtru ka fjallë maj atje. A valla ne ta bën kunata, se mu baba, së më ka dhanë mu bëhiz me qare. Ani, ani, gru, ani, ani, qështu, shti qashtu, që mu s'pë ta prishi, po shtash kanë me mbore zil ato. Sa që drypi poshtë, në ato mu kanë me mbore zil pika 5. Po. S'kanë pse më të bë rezil ata. Unë e ku marrë dhizmet me të bë ty, e ju atimve. Po be, po, gru, po, na me son të lovë dhe nuk jetoj, moj gru, du t'me hangër, du t'me gatu, du t'me pi, du t'me bo, pum. Mu kur të më hatë, qona vete më harë. E ti, hajtë që hajtë shko të vlaznitë. Po, e ti rras kryen flenjë që tu, ti ndrejtë se s'pa bohë të bohë. Më nxesi, o vlazni! Më nxesi. A kene flejt, ba kene pushua e një ratu shme. Baj, pak, o vla, pak. Pak, o vla. O, më goni këto. Të hojmë të anë qatë më njëzë shvejt e shvejt, edhe kena bëjë i punë. Unë e të shkoj të nga dyre në shërë, të shkoj shka me kryna i punë atje, shako shasko. O vla, pse o vla nuk e thirve qëtë nësën të ndet në i qëtë barëm ka një qaj? Sa mira vla, o t'i dhim t'krija pi promit nuk e di qa ka bon shelq aty në oda, ala o s'podat. Ani, ani, leje pra tërë në t'pushoje pak pra. Qa mi ba? Ngoni këto. Unë e t'shkoj dherin shërë t'kry qëta pun. Ju pjeni qëta kafe shakini edhe hesni dherin livad me e kryt pun të shpis. Pa, pa, përshkoj më në shabije me herë përshkoj. Ani vlaveq. Mosu vana. Jo, nuk se vana. Edhe na e kryt. Hajde, hajde. Pasa vana, shkoj për nga ka dalë i gram. Pi kafën të edhe. A lodo njëre? Që ka pak me gru ti? Qa bune? Qa dole këni? Pala dole njëri se kjo vla vjet hiq dishka sa të më dasht, hiq sa në të mut më ndoruaj. Jo bre se po do këtë nësa ty ju. Pse mës me dasht e? Që kena bune ati? Jo valoj hiq sa të më dok, po edhe une po du si shoqët e mija me mble fustana. Edhe mu duk mirë. Pa dhe une be du me t'i bleje gru, po tash ti dit se t'këtu në shpitan baba vendos, nuk vendosi une, na jena bashkallek me vlaznin. Tash si t'na je pare baba, unë t'i bleje gru, shka me bo. Mu su m'intereson kusha krye shpis. Ti je burje, ti për mu je kryesore. Hec pa zotin, hec se shpirtin ma hongre, që qëtu shpirtin ma ki prun. Jo t'pengojnë vlaznia, jo t'pengojnë vlaznin, baba, nona, krejt. Kush nuk pengon ti? Hec minjer! Hec!